Ajo që ka ndodhur është komike nga përmbajtja dhe Kosova që prodhon është tragjike. Serioziteti i këtyre zhvillimeve në Partinë Demokratike, ku edhe deputetët që sot ishin në takim, në takimin tjetër të pakicës, të cilët kanë ushtruar presion që zoti Basha të largohet dhe u arrit në këtë konkluzion, sot gjenden në pikën fillestare kur nisën kërkesa dhe pretendimet e tyre që zhvillimet ishin ndryshe dhe zoti Basha të largohej nga kjo detyrë. Ngjanse kur Partia Demokratike është një biznes i dhënë me qira. Dikush lëshon një shkres atje, lëshon një dokument, i cili ka fuqi derisa të doj Terezia dhe qefi këtyre që e përdorin, dhe sot edhe gjykata pjesë e një subjekti politik dhe jo sistemi drejtësis, prodhon një parti politike. I pas barë një vendim, do të shkojmë në KQZ, cili do të ketë vlerë juridike, sigurisht do pyesim edhe specialistët e dur, për të regjistruar. A e qon kjo gjën në prag që zgjedhet edhe mund të shtyhet. Ne nuk kemi në kufit e formalizimit të një gare të bërë zgatje të një partije politike, partijës kryesore, opozitës, pavarësisht përjashtimit me gjykatë, se Partia Demokratike ajo do jetë sërish që do regjistrohet. Por përdorja e këtij dokumentacioni, është dukja e tyre materiale në Partinë Demokratike, se ka edhe materiale të tjera që janë audituar.